Jemi rikthyer sigurisht për të bërë sugjerime të mira, po jo. Te këndi të ftuarve dhe sugjerimi për sot në fakt është një libër vërtet shumë interesant. Princesha më shumë lot. I katërti i botimeve për Princeshën është një histori vërtet shumë interesante, pasi flet për Princeshën Sultana, epitet është sigurisht nga gazetaria amerikane Jean Sanson, e cila është ngarkuar vetë nga kjo princeshë për të bërë një lloj rrëfimi, për të shohim se si ecën historia e kësaj princeshe në Arabinë Saudite. Kemi ftuar sot në studion e Ditë Re një gazetare shqiptare që e ka përkthyer. Një gazetare shqiptare që e ka përkthyer librin. Jemi me Fjoralba Shehaj. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirë se erdhe. Fjori, kënaqësi që të kemi në studio në fakt për të folur për një libër, një bestseller, duhet thënë, i cili tashmë vjen edhe në gjuhën shqipe, por që sjell një realitet shumë intrigues, do të thoja. Unë për sa kohë flitet për një princeshë, por jo në kushtet e zakonshme të një princeshe, apo jo? Jo i zakonshëm realiteti dhe shumë i trisht, do ta përshkruaja unë. Që nga titulli kuptohet, më shumë. Nga disa review, po nga disa review madje të mediave botërore është një e kanë përshkruar si një ulërim thersë për drejtësi. Në fakt të bën edhe autoria së bashku me princeshën, e cila është një personazh real në Arabinë Saudite, një prej anëtarëve të familjes madhe mbretërore, e cila ka marrë përsipër të rrëfejë gjithë botës dramën e grave saudite. Një realitet i cili paramendohet, paktën duke ditur se funksionon jeta atje në Perëndim, por kësa herë duke menduar që ajo është një princeshë, shumë prej nesh mund të mendojnë vetëm jetën pjesën e luksit që rrethon atë. Domethënë bijuterit më luksoze, pushimet më në vendet më të bukura të botës, jeta e rrethuar me gjithçka që dëshiron, me shërbyes, me veshje, megjithatë pas velit. Pas velit, sepse ato janë gra që janë detyruar të mbajnë velin kudo për te shtëpisë, mureve të shtëpisë tyre. Ka një dramë mjetësore e cila vjen nëpërmjet serive të këtij libri. Ky është libri i katërt, pason një trilogji e cila është botuar më herët nga shtëpia botuese Ombra GVG dhe në këtë libër rrëfehen ngjarjet e vitit 2014 në Arabinë Saudite. Pra është teti freskë me situata reale dhe konkrete. Ne shohim që ende gratë nuk mundin të japin makinës në Arabinë Saudite. Shohim që gratë ende nuk kanë mundësi të udhëtojnë pa lejen e një kujdestari roje, që është një mashkull i familjes së tyre, që duhet patjetër të japi lejen nëse ato do punojnë, nëse ato do udhëtojnë jashtë vendit apo qoftë edhe nëse do marrin një shërbim më të thjeshtë mjekësor. Pastaj nëse futemi në terma të tjera të jetës përditshme siç janë lidhje dashurore dhe martesa, në Arabinë Saudite për këto tema asgjë mund të flitet. Këto janë tema tabu, të cilave shpeshherë femrave u kushton edhe jetën. Gratë janë ndaluara për shembull për të shkuar në stadium. Është sport, është luks i madh, nëse do të ndodhte. Po për të folur pak konkretisht për historinë e princeshës, si vazhdon ajo dhe çfarë përmban konkretisht ky libër, ky botim i katërt për historinë e saj? Po, në librin e katërt princesha Sultana është bazuar më tepër në ngjarjet aktuale të disa prej grave që ajo i ka marrë si shembull referimi në Arabinë Saudite. Për te jetës saj personale, të cilën ajo ka rrëfyer në tre vëllime të tjera, ajo këtu ndalet në dramat e disa grave të cilat fal fuqisë të tyre dhe nevojës për të dalë nga gjendja e mirëshme në cilën jetojnë, ja dalin jetë, arrin që të kenë sukses. Jepet rasti një gruaje e cila edhe pse jati donte ta vriste që në vogli, sepse ajo divorcoi të ëmën që ishte me tre vajza, për shkak se ajo kishte lindur vetëm, ishte një grua fatkeqe që kishte sjellë vetëm vajza, fatkeqe. Nuk mund të sillte djem në jetë dhe për këtë ajo ishte fajsuar dhe divorcuar nga i shoqi i cili donte të ishte qafe dhe të bijat, shikojmë se si ajo vajzë në kushte të mjerueshme jetese arrin të bëhet një nga gratë sot lidere në Arabinë Saudite, të studiojë për mjekësi që është një nga degët nga profesionet të cilat në Arabinë Saudite gratë nuk mund ta prekin. Është mashkullore pra. Mashkullore dhe është shumë parajgjukuese që një femër saudite të studiojë për mjekësi. Sepse edhe vetë gratë saudite në përgjithësi nuk vizitohen tek mjeke saudite, nuk ka pasur deri më tani. Ka qenë një profesion që nuk lejohej nga asnjë mashkull saudit që komandon gratë veta. Po kështu shohim edhe disa histori interesante tjera që nisin me shumë dhimbje, por që arrin më në fund të kenë sukses. Si një avokate e vërtetë e drejtave të njerëzit, autoria së bashku me princeshën arrin që t'i bëjnë t'i thurin një himn nevojës së çdo njeriu për liri. Dhe kjo në fakt është i gjithë thelbi i këtij libri, që ngrihet dhe kulmohet me nevojën për arsimim të çdo femre. Së bashku me princeshën, autoria ngre në krye të gjithë nevojën që çdo grua ka për të arsimuar në botë, sidomos vajza nga vendet në zhvillim apo të botës së tretë. Dhe në fakt ne shohim nëpërmjet këtij libri ato që edhe Kombet e Bashkuara apo organizata të tjera sot në botë i bëjnë njëon,
që çdo vajzë vetëm nëpërmjet arsimimit mund të bëhet e pavarur. E qartë, pra ky libër është botuar së fundi, kanë përshtypjen, dhe vjen edhe më aktual se kur, duke qenë se pak më herët u shënua edhe 8 marsi, pra ka një lloj lidhje, një lloj korelacioni edhe kohor, por cila është lidhja që mund të ketë historia e princeshës me historinë, le të themi, të grave shqiptare këtu, nëse mund ta lidhim dot, nëse mund të lidhim. Unë mendoj se mund të gjejmë shumë paralele. Edhe në realitetin shqiptar, të gjithë ne mund të njohim gra apo dëgjojmë për ditë gra të cilat me ndimjeve tyre mund të shpeshherë mund të kenë gjetur edhe vdekjen nga dora e një mashkulli të familjes, që ka qenë bashorti, babai, pse jo edhe i biri, vetëm sepse ato kanë kërkuar më shumë liri. Kanë ngritur zërin për drejtat e tyre, kanë dashur të arsimohen, kanë dashur të vazhdojnë jetën me njeriu që kanë dashur. Kështu që unë mendoj se me gratë saudite dhe gratë shqiptare ne mund të heqim disa paralele. Sigurisht ne nuk jemi në nivelin që nuk diskutohet kaq fort liria sa nuk atje jemi në atë nivel, për fat të mirë, megjithatë ka ende shumë gjëra për të bërë. Por unë mendoj të vinë se është një libër para së gjithash që nuk është thjesht mund të paraqyqohet nëse ne themi femëror. Është një libër që duhet lexuar edhe nga burrat. Pse jo, le ta lexojnë femrat bashkë me meshkujt e familjeve tyre. Është një leksion shumë i mirë, është një thirrje për drejtësi. Dhe kuptohet bota femërore, ndjesit apo jo në subkonsciencë të një femre. Herë, një mashkull nuk e kupton, nuk e lexon duke e pasur në familjen e një grua, por duke lexuar dramën dhe forcën e një gruaje tjetër, ndoshta hyn në brendësi të ndjenjave femërore se çfarë ndjen me vërtet femra dhe mund t'ia japi këtë liri. Kështu që ky libër sigurisht do të tregoj shumë, megjithatë unë jam kurioz të di se sa i lidhur është me triologjinë për të kuptuar apo dhe i vetëm kuptohet. Padyshim që ka një vi logjike, por ngjarjet kryesore përshkruhen edhe në këtë libër dhe mund të bëhet një lidhje edhe pa i lexuar të tjerët. Është një libër që mund të rri shumë mirë edhe më vete. Në fakt ju keni cituar edhe në kopertinë disa detaje, themi disa momente kyçe të ndjesisë së kësaj princeshe, e cila në një farë mënyrë është vajza e vogël e gruas së parë apo jo të mbretit, sepse kështu lind historia për të kuptuar se si në një farë mënyrë femrat, atë çka Fjori po shpjegon, janë ndoshta që kur lindin apo jo të destinuara për një fat që sigurisht ndoshta edhe nuk do ta preferonin apo jo. E hap shumë bukur edhe vetë autoria së bashku me princeshën këtë libër. Thotë, unë jam një princeshë që nuk do të bëhem kurrë mbretëresh. Mbretëresh. Dhe me këtë ajo i thotë të gjitha. Rëfen, do më thonë, pikërisht të gjithë dramën e një gruaje saudite, por e një gruaje, pse jo që i përshkruan të gjitha gratë sot në botë, që nuk janë ende në nivelin që duhet të ishin krasi me meshkujt. Çfarë breset ka lënë ty përkthimi i një libri të tillë, sepse përkthyer nga një femër e cila ndoshta shpeshherë mund ta jetoj atë çka do të transmetoj më pas në me fillim fjallë. Sigurisht më solli një lloj revolte të brendshme. Pastaj nuk e di, e gjeja vetëm te personazhe dhe ngjeta një lloj përngjajsimi që ishte shumë i veçantë. Një përjetim special do ta përshkruaja për më tepër, që është një libër zakonisht lexojmë histori të tilla, por që janë thrillime. Dhe në momentin që ky libër është non-fiction, pra jo i thrilluar, të jep një ndjesi edhe më të fortë. Pra me personazhe reale dhe me situata plotësisht të jetuar, apo jo. Ky është një bestseller, duhet të thënë, në tregun botëror, kështu që edhe në fakt prandaj është bërë Shqipri, edhe botimi i katërt, sepse ka rezultuar vërtet shumë të suksesshëm ato tre të parët. Edhe ka interes, sigurisht. Dhe duket se gazetari amerikane Jean Sasson ka botuar edhe një dhe kam përshtypjen do ta vazhdoj prapë përsëri këtë çështje në. Ky libër ishte parashikuar të dilte vetëm në Arabinë Saudite, do të kishte ndryshime pozitive në raport të drejtave të grave. Dhe së bashku me princeshën vetë autoria kishin rënë dakord, kishin bërë këtë lloj pakti që do të sillnin një libër të katërt vetëm nëse do të reflektoheshin ndryshime. Dhe mbreti që ndroi jetë në mbreti Abdullah që ndroi jetë në janar të këtij viti dhe mbreti Salman që është mbreti i ri i Arabisë Saudite, në fakt po tregojnë një lloj prirje për të shkuar drejt zhvillimit më perëndimor, drejt një lloji hapje në një farë mënyrë. Cili është stili dhe çfarë të bën më shumë përshtypje tek stili të shkruarit? Stili është gazetaresk, shumë i rrjedhshëm, është i thjeshtë, nuk është letrar. Është shumë i thjeshtë, që ikën shpejt, që të përfshin, i kuptueshëm, i kuptueshëm absolutisht. Dhe është një libër të cilin unë e kam gjetur si gazetare shumë afër, dhe kjo është arsye pikërisht pse shpje për të se ombra GVG, ma besoj dhe unë e mora për sipër. Pra është një lloj rrëfimi, një ngjarje e cila rrëfehet në mënyrë të vazhdueshme në kohë reale, duhet thënë, apo jo? Dhe brenda ka pjesë edhe të artikujve të gazetave ndërkombëtare, po, në lidhje me statistikat ndryshme, në lidhje me historitë raportuara në media, për gratë saudite që janë shumë të pakta në krahasim me ato që ndodhi në të vërtet, kronikës zezle, themi. Sigurisht. Dhe është një libër që secili mund ta lexojë sepse është vërtet si një him për drejtësi. E qartë, edhe një pyetje të fundit, Fjorë, simbolika e titullit të librit, Princesha më shumë lot. Në që sens thuet, pra,
thuhet që situata është përkejsuar në Arabinë Saudite, cili është sensi më shumë lotëve të princeshës jo, në këtë rast. Jo, më thënë, siç po e thoshe, ka ndryshime pozitive në Arabinë Saudite, por princesha te i këtyre ndryshimeve pozitive ka pranë vetes gjatë gjithë kohës vajza dhe gra cilat i ndihmon i asiston me mënyrat e veta, për cilat ka ende shumë për qarë. Dhe pikërisht kjo është simbolika e, ka ende shumë lot për derbi. Impakti i këtij libri pikërisht në Arabinë Saudite, si ka qenë? Besoj, sepse të tilla të vërteta, që nuk janë thënë deri më tani, krijojnë dhe reagime të forta, si të mos kundrejt meshkujve, të cilën në një farë mënyrë janë ata që dominojnë. Që në vitin 91 që është botuar libri i parë, bëri e honë në median ndërkombëtare, ku do në të regjistrojnë. Ka krijuar dhe polemika, besoj, në atë kohë, apo jo? Dhe të gjithë përpiqeshin të merrnin vesh se kush ishte, cili ishte identiteti i princeshës vërtet. Por duke qenë se familja mbretërore në mbretërinë saudite është përbërë prej mirë antarësh, marë parasysh për faktin që se cili nga princërit martohet me, le të themi, 10 gra dhe se cila për tyre bën fëmijë derisa të mundet gjatë jetës, identiteti i princeshës vërtet u mor vesh vetëm nga familja e saj e vogël, vetëm nga vllai dhe motrat. Sepse jeta e saj përndryshe do të ishte rrezikuar me burgim ose deri dhe me vdekje. E qartë, le ta mbajmë pra me princeshën Sultana, me këtë pseudonim që përdoret nga shkrimtarja, nga gazetarja në veprat e saj për princeshën. Fjord, faleminderit. Faleminderit dhe juve. Edhe shpresojmë të cmir ky libër edhe publiku shqiptar në një farë mënyrë të njoh pak më tepër nga kjo lloj kulture. Turojmë suksese. Faleminderit. Ishte kënaqësi që folëm për këtë libër Princesha më shumë lot.